Se në Mardanjet Kosovë-Sërbi është kryuar një situatë e re që i ka ndryshuar planet edhe temat e vizitës e ti në Kosovë dhe Sërbi. Kjo pasi i qeveria Kosovës me 29 qërshor miratoj vendimin për mundësit e ri registrimit e veturave me targa të lëshuara nga autoritetet e Sërbis me targa RKS. Qeveria e Kosovës po ashtu miratoj udzimin për kalimin e pikave kufitare me dokumente personale, si pas të cilit të gjithë personat që kanë dokumente të lëshuara nga autoritetet e Sërbis me të hyrë në teritorin e Kosovës, do të duhet të pajisen me një certifikat që i zëvëndëson ato dokumente. Beogradi zyrtare agoj ashpër ndaj vendimeve të qeverisë e Kosovës, duke thënë se Kryeministri Albin Kurti po i kërcenon me luft sërbet në Kosovë lajqa këta për gazetarët në Beograd se kjo situatë duhet të zhidhet. Në një postim në Twitter, a i shkroj se ka zhvilluar bisedime të gjata me presidentin e Sërbis Aleksandr Vucic dhe se ka theksuar rëndësin e gjetjes e një zhidhjeje për mes negociatave.